Hej, përshëndetje, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë video të radhës. Tani, sot, në videon e sot me praktikisht, dua të flasë sërish për kurset digitale. Ama, sot do flasim pak më konkretisht cilat janë hapat konkret që duhet të ndërmerni për të krijuar një kurs digital. Pra, në videon e kaluar folëm pak për potencialin, për mundësitë që ofron një kurs digital, pra sa mund të fitosh potencialisht, si pra një hyrje le të themi në këtë botë në kurseve digitale, dhe gjithashtu shtjelluam faktin se sa e thjeshtë është potencialisht për çdo që ka një ekspertizë apo një kompetencë caktuar për të futur në këtë botë dhe për të filluar dhe për të shitur një lloj kursi, pra për të shitur ekspertizën e vet në një temë të caktuar. Dhe e di që shumë veta thonë, o, po prit se kjo pjesa teknike mund të jetë shumë e komplikuar, ose unë nuk dua të dal para kamerës, apo nuk dua të përdor zërin tim, apo gjëra të këtij tipi. Teksa shtjellohemi gjithmonë më shumë në këtë fushë, pra në këtë le të themi botë, sigurisht do të thonë mund ta bëjmë të qartë që nuk është kaq e vështirë sa që mendoni dhe ka gjithmonë zgjidhje konkrete edhe për këto gjëra. Edhe nëse nuk do të dalësh në kamera vet, apo nuk do të prezantohesh vet, apo nuk do të flasësh vet, ka gjithmonë zgjidhje. Vetëm një gjë është që të keni dëshirën për të marrë diçka që ju dini ta bëni mirë dhe ta konvertoni atë në një informacion të paketuar mirë në formën e një kursi. Tani, pa humbur kohë, le të futemi dhe të shohim disa nga hapat konkret që duhen ndërmarrë përpara se të nisim pra me një kurs digital. Atëherë, kalojmë tek ekrani im. Pra fillojmë e para. Pra e para, gjëja e parë që duhet të përcaktojmë dhe duhet ta kemi super të qartë para se të nisim çfarë do lloj gjëje është përcaktimi i temës së kursit. Okej, kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për ta bërë këtë gjë, duhet marrim në konsiderat disa pika potenciale. Së pari duhet marrim në konsiderat tregun. Pra, çfarë kërkon tregu? Çfarë është një aftësi apo le të themi ekspertizë e cila kërkohet në mënyrë të drejtë për drejtë nga tregu potencial? Dhe së dyti, cilat janë aftësitë tona, të cilat mund të konkretizohen në një kurs, okay? Pra, gjëja e parë që dua të bëni dhe ta mendoni dhe bilesa ta mbyllni këtë video, ta bëni në mënyrë të drejtë për drejtë, është të përcaktoni, pra po e shënoj këtu në anë, përcaktoni një listë me të gjitha aftësitë që ju keni, okay? Pra, një listë me të gjitha aftësitë që ju keni. Mendoni çdo lloj gjëje, dhe nuk mos kurseni asnjë lloj gjëje nga ato gjëra që dini. Dhe madje çfarë kam vënë është shpesh që shumë veta që kanë aftësi specifike në vetveten nuk janë të vetëdijshëm që janë të aftë për atë lloj gjëje. Çfarë dua që të bëni, sidomos në këtë rast të këtij tipi, është që të shkoni dhe të pyesni gjithë miqtë tuaj, familjen tuaj, kudo që ju njeh mirë, dhe ta pyesni, t'i bëni këtë pyetje. Pra, çfarë nëse do veçoje diçka tek mua, të cilën ti mendon që unë di ta bëj shumë mirë? Cila do ishte kjo gjë? Okej, okay? Pra çfarë do ishte kjo aftësi specifike që ju do pra ti do veçoje tek mua që ti e di shumë mirë që unë e bëj shumë mirë, pra di ta bëj shumë mirë. Mund të jetë aftësi për të komunikuar, mund të jetë të dish të pikturosh, mund të jetë dish të bëshkrafte, mund të jetë pra aftësi menaxheriale, mund të jetë dikush është i Zotit mbledhi një grup e njerëzish bashk, dikush është si thua ai strumbullari i shoqërisë që ditë bëj gjithmonë ato eventet më të bukura etj. Pra edhe aftësitë që ju i keni aftësi të ditë për ditëshme të jetës tuaj, të cilat kalojnë në një farë mënyrë shumë pa u kuptuar, edhe ato aftësi mund të konvertohen në një kurs potencial. Kështu që këtë dua të filloni të mendoni. Pra, përcaktimi i temës së kursit është gjëja e parë. Po përpara se të përcaktosh temën, është gjëja e parë është të listosh të gjitha pikat potenciale. Për shembull, në rastin tim, unë e di që pra çfarë pika është potenciale di unë që kam aftësi kompetenca personale, është le të themi marketingu online, më specifikisht mund të jetë Facebook Ads, mund të jetë social media management, mund të jetë pra si të flasësh, si të komunikosh në publik, pra mund të jetë editimi i videove. Pra, janë shumë gjëra, mund të jetë edhe anglisht apo diçka e këtij tipi, a kupton, pra kurs anglisht. E rëndësishme është që çfarë lloj aftësie që keni të proficiente, si thon, pra të që keni të praktikuar për gjatë kohës në veten tuaj, shënoheni në këtë listë dhe mendoheni, të gjitha mendoheni si
tema potenciale për kursin tuaj. Diçka tjetër që ja vlen të bëni për të marrë le të themi pak frymëzim për temat potenciale që mund të ndiqni dhe mund të konvertoni në kurse, është të shkoni në faqen tuaj kompjutare për trajnime, si puna e Udemy për shembull është një rast, Domestika është një rast tjetër, dhe gjitha këto platforma të ofrojnë shembuj konkret kursesh digjitale të cilat qiten. Për shembull, ja ku kemi këtu një rast, Introduction to Jewelry Techniques with Metal. Shih sa specifike është kjo si lloj klase, pra. Introduction to Jewelry Techniques with Metal. Brand Partnership Strategy for Creatives. Professional Photography for Instagram. Shumë specifike shumica e këtyre kurseve nëse e vini re. Introduction to Adobe Photoshop, okay? Marim Udemy këtë nga ana tjetër. Kemi The Python Mega Course, pra një kurs për programimin, React, një lloj prap kurs për programimin. Këtu pasaj ka të ndara sipas kategorive të ndryshme, le të themi muzikë për shembull. Këtu kemi Music Theory Comprehensive Complete, Complete Guitar Lessons, pra leksione kitare, etj. Pra ka pafund ide se çfarë mund të bëni. Më duket në mos gabohem coursera.com.org si e ka coursera.com. Ah, po, edhe skillshare.com për shembull është një e shkruajta gabim. Skillshare.com. Pra edhe Skillshare.com është një faqe shumë e mirë për të inspiruar, ja, Fundamentals of DSLR Photography, pra si të rrisësh konfidencën, çdo lloj aftësie që ju mund të mendoni mund të konvertohet në një kurs potencial. Dhe bëni mirë të futeni te këto faqe për të inspiruar, për të krijuar idenë dhe të thoni, "Oh, prit këto unë dita bëj shumë mirë." Dhe lejo ta mendoj dhe ta konvertoj këtë në një kurs potencial. Pra kjo është ideja. Tani, në videon e kaluar folëm për këtë pjesë, sepse e di që ka persona që thonë, po pse duhet bëj unë një kurs në Shqip, ku ka gjithë të kurse në anglisht. Mos haroni diçka. Së pari, ka shumë aftësi, pra ka shumë, le të themi, pika të rëndësishme të cilat duhet konsiderojmë për këtë pjesë. Së pari është gjuha Shqipe. Edhe pse ka shumë njerëz këtu që flasin anglisht, ka shumë njerëz të tjerë që nuk flasin anglisht dhe flasin vetëm Shqip ose duan një pra një kurs në gjuhën shqipe, ka të tjerë që mund ta duan në italisht atë le të themi gjuhën e vet. Pra ka shumë njerëz që duan një kurs në gjuhën shqipe, e para e dyta duan një person që flet gjuhën e tyre, duan një person me cilin mund le të themi të kenë një lloj konfidencë, të kenë një lloj përshtatshmërie, duan le të themi duan situat në mbështetje më të drejtë për drejtë, etj. Ka shumë arsye, por nuk dua t'i futem në detaje kësaj pjese. E rëndësishme është që ka një kërkesë dhe një nevojë shumë të madhe në tregun shqiptar, aktualisht dhe siç e thash, edhe në videon e kaluar. Në tregun shqiptar për që përfshin gjithë tregun global shqiptar, pra gjithë shqiptarët kudo që ndodhen nëpër botë, për kurse, për informacion, për edukim, okay? Dhe në fakt, aktualisht për shembull, edhe trajnimet fizike që bëhen në Shqipëri, qendrat e kurseve gjenerojnë goxha të ardhura vetëm duke bërë pikërisht këtë lloj gjëje. Kështu që një kurs potencial mund të shkojë, domethënë, nga një kurs i vogël deri në një kurs i madh. Dhe kjo na çon tek pika tjetër. Atëherë, pra, siç e tham, pra përcaktimit temës së kursit, pika e dytë është përcaktimi i tipit të kursit. Pra, çfarë duan të them këtu? Pra, ka lloj tipesh kurse të ndryshme. Ka kurs të shkurtër, ka kurs të gjatë, ka masterclass, ka specializime që mund zgjasin 6 muaj, ka le të themi kurse live, kurse on demand, pra kurse midis një miksimi live dhe një miksimi të videosh para i regjistruara, pra çfarë lloj kursi doni të realizoni? A doni të bëni videot e para regjistruara apo doni të bëni live, ta bëni kursin live nëpërmjet Zoomit apo diçka të tipi? Pra të përcaktosh këtë gjë, të përcaktosh tipin e kursit është shumë e rëndësishme për vijimin e gjitha hapave që ne do të diskutojmë në vazhdimësi të kësaj videoje. Pra të përcaktosh tipin e kursit është shumë e rëndësishme. Tani kjo varet nga shumë faktorë të tjerë, për shembull, varet në varësi të kompetencës tuaj në atë fushë specifike. Për shembull, juve mund të ndiheni konfident për të dhënë vetëm hapat fillestar të asaj lloji aftësie. Mund të ndiheni konfident për të dhënë hapa mesatar, mund të ndiheni konfident për të dhënë një trajnim super të avancuar, të specializuar. Pra, ka të bëjë me kompetencën tuaj, ka të bëjë me le të themi me pra
paketimin potencial që ju doni gjeneroni, ka të bëjë me kërkesën e tregut për këtë temë specifike. Pra ka shumë gjëra le të themi në atë kornizën e kësaj çështje. Por është e rëndësishme që ju paraprakisht i listoni këto gjëra dhe të keni një ide të qartë se cili është tipi i kursit që e doni të krijoni, okay? Pra, le të themi e bëm këtë pjesë. Atëherë, çfarë na ngelet? Atëherë, na ngelet pra përcaktimi i kurrikulumit, okay? Ose le të themi temave dhe tema ose si ta themi, pra tematikave të kursit. Okay? Pra këtu mund të jetë për shembull nëse unë do bëja një kurs për Facebook Ads, atëherë tematikat e mia mund të ishin si të hapësh një llogari në Facebook Ads, bazat e Facebook Ads, diferencat midis pra Instagram Ads dhe FB Ads. Etj, pra llojet e objektivave, llojet e reklamave. E kuptoni logjikën, okay? Pra në kjo është plotësisht në varësi tuaj, pra në varësi të tematikës, pra të bërthamës së kursit në fjalë. Pra çfarë do jenë tematikat dhe pikat konkrete të cilat do diskutohen brenda kursit. Në momentin që e kemi përcaktuar këto, pastaj na ngelet pika e katërt, që është përgatitja për filmim. Tani, në momentin që përgatitemi për filmim, këtu na fillojnë disa pika të tjera. Dhe këtu përgjithsisht është ajo, le të themi, pjesa ku shumica trëmben në krijimin e një kursi. Çfarë kamerash do përdor, çfarë dritash do përdor, çfarë mikrofoni do përdor, çfarë kompjuteri do përdor. Unë s'di fare nga këto anë teknike, si t'ja bëjnë, nga t'ja nisë, etj, etj. Këto janë ato pika që le të themi si thuash intimidojnë pjesën më të madhe të njerëzve. Dhe dua ta keni qartë gjë që nuk është kaq e vështirë sa që mendoni. Dhe gjë më e rëndësishme nga gjitha dhe dua ta hiqni këtë nga mendje. Nuk është e thënë që ti bëni video të super profesional me kamera super profesionale dhe ku diun ndriçime profesionale. Edhe kjo që po shihni për shembull kjo video tani, jam dakord që e ka një lloj profesionalizmi në mesatar në mes, por përpara se të bëja këtë video kam bërë një qindra video të tjera të cilat i kam bërë në mënyrë shumë të thjesht dhe shumë kurse që kam realizuar kanë qenë thjesht kurse direkt duke regjisuar screen record kompjuterin tim. Dhe edhe për ta bërë këtë gjë ka gjëra shumë të thjeshta të cilat ndihmojnë për shembull programe si puna e Loom.com është një alternativë, iCam është një alternativë tjetër. Pra, ka shumë programe të këtij tipi. Zoomi vet, pra Zoomi që është një nga mjetet më popular, pra më të përdorura në ditët e sotme, është një program super i thjeshtë për ta përbërë këtë gjë. Pra, nëse keni mundësinë, mund t'i bëni edhe këto kamera dhe këto gjëra të tjera, por realisht nuk është e domosdoshme. E vetmja gjë që ka rëndësi këtu është që materiali që ju ofroni të jetë material i mirë edhe i domosdoshëm. Dhe në momentin që i keni qarta këto gjëra, mund të nisni pasaj me pjesën e regjistrimit të kursit. Okej, pra ke temën, ke tipin e kursit, ke scriptin, pra ke kurrikulumin, çfarë do ketë si gjithë kursi, dhe pasaj do fillosh të bësh gati pra anën teknike. Nëse nuk e bën dot vetë anën teknike, që është realisht shumë e thjeshtë, për shembull programe si puna e Loom.com ose Zoom.com, ta bëjnë super të thjeshtë që ta bësh këtë pjesë, pra të bësh regjistrimin e informacioneve tua. Në momentin që e ke gati mund të nisësh, okay? Pra përgatitja për filmim është kjo. Pastaj pika e pestë është përgatitja për regjistrim. Okay? Pra kur them regjistrim e kam fjalën skripti i videos, okay? Ta zgjerojmë pak këtë. Hop. Çfarë bëra këtu unë? Pra, okay, pra le të themi skripti i videos, okay, kemi programin e materialeve. Do të thënë duhet të kesh një qartësi në atë pra në llojet e materialeve që do të duhen për të xhiruar një episod specifik. Okay, pra për shembull le të themi që unë do të nis nga hyrja, si të hapësh një llogari në Facebook Ads. Çfarë më duhet? Më duhet një llogari konkrete për Facebook Ads, më duhet një shembull prov se si mund ta hap etj, pra më duhet një account Facebooku etj. Pra materialet variojnë nga lloji kursit në llojin e kursit. Për dikë tjetër mund të jetë diçka
mund të jetë një lloj materiali specifik fizik që mund të duhet, jo domosdoshmërisht digital. Pra ka shumë gjëra që duhen konsideruar në këtë aspekt. Dhe është shumë e rëndësishme të keni paraprakisht përgatitur ato materiale dhe të keni edhe skriptin e qartë të asaj çfarë doni të bëni. Pastaj vjen stili i xhirimit dhe në momentin që ti e ke bërë, le të themi këtë kurrikulumin, ke përbërë skriptin e videos, çfarë do ketë video, pra vjen stili i xhirimit. Për shembull, për mua personalisht, unë nuk kam asnjëherë një skript të regjistruar përmendesh, sepse thjesht nuk është stili im. E di që në momente të caktuara bëj dhe gabime ose mund të më merret goja në një moment të caktuar apo diçka e tillë, por përgjithsisht stili im është shumë freestyle. Unë thjesht krijoj një kontekst të gjërave që dua të ndaj, paraprakisht, pra le të themi siç po ndaj me juve këto pika tani aktualisht, edhe në mendjen time ose i shkruaj disa pika potenciale dhe thjesht pasaj flas. Kjo është stili im. Kjo është edhe si rjedhoj e praktikës për gjatë shumë viteve që kam bërë në këtë fush, por përgjithsisht pra ky është stili im personal. Tani dikush tjetër mund të ketë një stil që do të çdo gjë ta shkruaj, do të çdo fjali që thotë ta shkruaj, do ta bëj flet një minutë, bën pauzë, flet një minutë, bën pauzë, flet një minutë tjetër, bën pauzë, etj, etj. Pra është personale kjo pjesë, varet nga lloji i personit. E rëndësishme është që të kuptojmë diçka, kuptojmë diçka sa më mirë të jetë mundur. Dhe kjo gjë është fakti që nuk është e thënë që ti bëni të gjitha këto trajnime, të gjitha këto gjërat me një grusht, okay? Le të themi unë do bëj këtë video tani, këtë video që po ndaj me juve. Unë tani, op, një moment. Dhe e flasim pikrisht për këtë rast, na bëm pauzë videoja. Dhe ja pra pikrisht në momentin që unë po flisja për këtë temë, rastësia mbi të gjitha, qëlloj pikrisht fakti që mbaroi bateria e kameras dhe mua më deshëndaloja videon për ta vazhduar në një moment tjetër. Pra kjo shkon për të thënë që jo çdo trajnim dhe më saktë për shumicën për ju, sidomos për juve që jeni në fillime, mund t'ju duhet që të bëni disa copa herë mbas here dhe t'i bashkoni këto copa bashk, dhe për t'i bashkuar këto copa bashk është shumë më e thjeshtë se ç'e mendoni. Pra, mund të xhirosh 1 minutë sot, 1 minutë nesër, 1 minutë pas nesër dhe ja ku ke 3 minuta, të cilën e i ke bërë për 3 ditë. Tani 3 minuta çan 3 minuta. 3 minuta janë një modul potencial trajnimi, nuk pra po egzageroj shumë sigurisht, po logjika është e thjeshtë. Nuk është e thënë të bëni çdo gjë brenda dite. Ky kurs mund të përfundojë edhe brenda një muaji, edhe brenda 2 muajsh, edhe brenda një viti ndoshta. Pra varet nga rasti specifik. Për shembull, thjesht për t'ju dhënë një kontekst tjetër, është në një nga le të themi aktivitetet e mia që më jep kënaqësi është që çdo ditë të shkruaj një artikull në mëngjes, pra në fillim të ditës. Dhe si pa kuptuar në kohën e një në harkun e një viti kohë, unë kam mbledhur një grup prej më shumë se 300 artikujsh, të cilët i kam shkruar dhe jam bërë mbi 300 faqe, që praktikisht është një libër në vetvete. Pra mos nënvlefsoni veprimet e vogla që mund të ndërmerrni çdo ditë. Shpesh herë një gjë që duket shumë e madhe në kokën tuaj mjafton ta copzoni në copa të vogla dhe ja ku brenda 3 muajsh juve keni ndërtuar një produkt fantastik. Pra kjo është për sa i përket kësaj pjese. Pra, le të themi mbaruam filmimin, mbaruam regjistrimin, kemi produktin final në dorë dhe në momentin që kemi produktin final në dorë, kalojmë te pjesa tjetër që është hedhja e kursit, pra hedhja e kursit në një platformë kursesh. Tani ka shumë platforma të cilat të ndihmojnë që të le të themi të vendosësh, nuk e di apo incizoj ekranin tim. Pra, ka shumë platforma potenciale që të ndihmojnë për të hedhur kurset e tua. Për shembull, Teachable është një opsion, kemi ClickFunnels.com, kemi Kajabi.com. Pra ka shumë opsione potenciale që të ndihmojnë për të hedhur kursin online. Ja po i shkruaj edhe këtu Teachable. Kemi Kajabi, ClickFunnels, 123x që unë kam përmendur tek grupit, edhe tek grupi Online Entrepreneurs dhe tek grupi Krijo Faqet. Kemi edhe Facebook, edhe grupet e Facebookut që janë një version falas, janë një version i mirë për shumë prej jush për të nisur, pra Facebook
groups janë një opsion. Pra ka shumë opsione potenciale për të hedhur pra kursin tuaj online në mënyrë që persona ta aksesojnë dhe të kenë mundësi ta shohin në kohë reale. Por nuk po zgjatem shumë në këtë pjesë, thjesht po e listoj si pikë për momentin që ta keni si ide. Pra kjo është pika e 7. Në momentin që kemi bërë këtë gjë, duhet përcaktojmë, pra përcaktimi i çmimit është hapi radhës, pra duhet përcaktojmë çmimin për kursin ton. Nëse doni të shisni në treg, vetëm ekskluzivisht në tregun shqiptar, pra çmimi varet shumë nga faktorët e ndryshëm. Për shembull, nëse doni të shisni vetëm në tregun shqiptar, duhet të konsideroni edhe faktorin e ekonomisë vendase, pra çmimi do jetë normalisht pak më i ullët krahasuar me vlerën e tregut të cilën ajo do kishte në një vënd të zhvilluar. Nëse do e shisni shqiptarëve jashtetit, ndoshta kjo mund tjetë pak më e lartë, jo për diskriminuar shqiptarët jashtetit, po në sensin që kanë më shumë mundësi për të paguar diçka pak më të shtrenjtë, le të themi. Po prapë do ruaja një, unë përgjithsisht personalisht, preferenca ime personale është të mbaj gjithmonë çmime super modeste për kurset që ofroj dhe të ofroj të përpiqem të paktën të ofroj 10 fishën e vlerës për atë çmim që marr. Jo gjithmonë ja dal, por kjo është personalisht dëshira ime. Tani kjo varet e gjitha nga personi. Ka persona të cilët i chargjojnë, pra ne themi faturojnë 200 ca euro për një kurs, ka persona që faturojnë 1000 euro, ka persona që faturojnë 10 euro. Pra kjo varet komplet nga dëshira juaj. Momentin që keni përcaktuar çmimin e kursit, atëherë kalojmë tek pika tjetër që është krijimi i një faqe dhe ose le të themi prezenca digjitale për kursin, okay? Dhe kur themi prezenca digjitale, këtu përfshijm faqen e Facebook-ut, për shembull, nëse ju keni një brand personal, atëherë nuk është e nevojshme të keni një faqe Facebook-u, mund ta bëni çdo gjë brenda brandit tuaj personal, themi brenda faqes tuaj personale. Unë shumicën e kurseve që kam lançuar përgjatë kohës këtu në Shqipëri flas, janë në emrin tim personal, pra Lajdi Feruni, pra flas për kurset e mia se kemi bër pas dhe kurset e tjera në brende të tjera, por po flas për brand për kurset e mia personale i kam lançuar direkt nga emri im personal Lajdi Feruni. Pra faqen FB, faqen AIG, TikTok ndoshta për disa persona etj. Dhe sigurisht gjë më e rëndësishme duhet krijoni një landing page, pra një faqe shitje për kursin tuaj potencial. Për shembull, Në rastin e Facebook Ads që kam përmendur si shembull disa herë, pra lajdi.feruni/ads, okay, pra kjo është faqja e prezantimit e produktit që un ka e këtij kursi që un kam bër në mënyrë dhe kjo faqe normalisht i përshkruan të gjitha gjërat. Përshkruan, pra kemi titullin, kemi një video që shpjegon çfarë është kursi, kemi disa gjëra dhe tani mos u ngarkoni sepse kjo që shihni këtu është shumë herë më e thjeshtë të realizohet se ç'mendoni. Në fakt, për shembull, nëse jeni të interesuar, shkoni te grupi Online Entrepreneurs Club Albania në Facebook ose grupi Krijo faqe web falas në Facebook, në mos gabojmë kshu e ka emrin, ose thjesht facebook.com/krijofaqe, do t'i vendos linqet edhe poshtë kësaj video. Shkoni aty dhe keni gjithë ato tutoriale falas se si të përdorni platformën 123x dhe se si edhe gjithashtu keni një super ofertë që mund të përdorni platformën 123x, ju lejon të krijoni faqe webi si puna e kësaj me super thjeshtësi, ju lejon të vendosni gjitha materialet e kursit tuaj brenda asaj faqe me super thjeshtësi, dhe ju lejon të bëni 100 sisteme marketingu, gjëra super të avancuara që për momentin nuk do t'i përmendim sepse e di që do t'ju mbingarkoj, por thjesht e keni si opsion, shkoni aty, i keni gjitha tutorialet, e keni shumë thjesht ta realizoni. Nëse nuk e bëni dot vet, më kontaktoni mua, mund t'ju referoj dikë që ja u bën shumë thjesht ose mund t'ja u bëj skuadra ime në varësi të rastit specifik. Por është shumë e thjeshtë realizohet se e mendoni, këtë dua të them. Atëherë, pra kthehemi ku ishim këtu. Pra, do krijosh faqet e Facebookut, Instagramit, TikTokut etj. Ose do përdorosh brendin tënd personal, siç e tham, qoftë se është rasti në fjalë, do krijosh një landing page dhe një sistem marketingu automatik. Bësh gati, pra do instalosh sistemet e pagesave. Tani unë personalisht për shembull të gjitha kurset e mia i shes vetëm me karta. Tani e di që kjo nuk është e mundur për çdo person këtu në Shqipëri, sepse unë personalisht kam kompani jashtë vendit dhe kjo më lejon dhe më lehtëson që të bëj procesimin me karta, por edhe këtu është shumë e mundur ta realizoni. Ndoshta do bëj një video ka stile vetëm për këtë temë.
Po dhe un personalisht e preferoj ti procesoj të gjitha gjërat me kartë sepse e di që më shkojnë direkt në bank, nuk e vras mendjen për asnjë lloj gjëje tjetër. Duke e bërë këtë gjë e di që sakrifikoj një shumë të ardhurash, sepse akoma këtu në Shqipëri është një pjesë e madhe e personave të cilët preferojnë të paguajnë cash në vend të paguajnë me karta. Kështu që për juve mund të jetë alternativa të pranoni cash, mund të çfarë metodash pagese mund të sistemoni, mund të bashkëpunoni me këto postat me shërbimet postare si puna e TNT-s, Albania Kurier etj. Për të marrë pagesat nëpërmjet kurierit. Mund të thjesht jepni llogarinë tuaj bankare kur personat mund t'ju bëjnë pagesën në një llogari bankare. Pra ka shumë mundësira potenciale. Mund të jepni ka digital wallet këtu në Shqipëri, në mos gabojmë, si puna EasyPay, MPay, që janë këto. Vodafone ka një pra një digital wallet vetën, Posta Shqiptare ka një digital wallet vetën, etj. Për momentin janë të kufizuar në opsionet çfarë ofrojnë për të bërë, por gjithsesi, pa PayPal mund të jetë një sistem pagese tjetër etj. Pra mund edhe të operoni thjesht me cash, gjithsesi un këtë po e jap si opsion pra instalimin e sistemit pagesave. Në rastin e që doni të procesoni karta, ka shumë procesor pagesash si puna e Stripe, Picom, Faster Pay.com, në mos gabohem, ToCheckout.com, Stripe për shumë nuk është i disponueshëm për kompanitë shqiptare, FasterPay, ToCheckout janë të disponueshëm për kompanitë shqiptare, pra varet çfarë doni të realizoni konkretisht. Ok? PayPal e tjerë. Ok? Pra i bëm këto pjesa, pra instaluam sistemin e pagesave, bëm faqen, i bëm gjitha këto, kemi kursin gati, kemi çdo gjë gati, dhe tani nga ngelet vetëm pika e fundit që është promovimi i kursit. Tani, siç e thash, promovimi i kursit mund të jetë edhe në forma nga më të ndryshme. Mund të jetë thjesht një promovim në bazë të miqve tuaj, i thonë miqve tuaj, i thonë miqve të vetë, miqve të vetë, i thonë miqve të vetë. Pra, thjesht fjalë goje në një farë mënyre. Mund të bëni promovime nëpërmjet Facebook Ads dhe Instagram Ads, që është relativisht e thjesht për të realizuar. Shumë nga juve mund ta bëjnë edhe pa marrë asnjë lloj kursi apo asnjë lloj gjëje specifike. Nëse doni të bëni pra reklama shumë profesionale, ky kursi që ju përmenda para pak është një opsion shumë i mirë për juve për të mësuar shumë në detaje çfarë mund të bëni pra për të kaluar nga pika, le të themi, nga shkalla e 3 te shkalla e 10 në sensin e potencialit që mund të realizoni, por për të filluar nuk është e domosdoshme të keni këtë kurs, mund të nisni edhe thjesht vetë duke bërë disa booste në Facebook apo në Instagram, pra është një fillim i mbar. Kështu që nuk është e thënë që të shpenzoni për të nisur e për të pasur kursin tuaj potencial. Rëndësishme është të nisni. Dhe shumë nga ju, pra po kthehem tek vetja, pra shumë nga ju e mbi vlefsojnë të gjithë këtë proces. Është shumë e thjeshtë siç e mendoni. Vetëmja gjë që duhet të bëni është që të le të themi të bëni një commitment, si ta them në shqip, pra të bëni një angazhim dhe një premtim vetes që unë do e nis të gjë dhe do ta bëj dhe do ta ndërtoj deri në fund. Dhe do habiteni se çfarë mund të realizoni. Aktualisht për shembull kemi raste konkrete personash në për shembull një rast konkret ka qenë nga dy raste konkrete kanë qenë nga një grup mastermind që kemi realizuar këtu në Shqipëri që ishte thjesht prov dhe dy prej këtyre personave kanë krijuar kurse. Një vajzë ka krijuar një kurs për Instagramin, pra si të menaxhosh Instagramin në mënyrë shumë efikase. Një vajzë tjetër ka bërë një kurs për make-up, si të bësh make-up në mënyrë profesionale etj. Pra mundësit janë të pafundme, vetëm ajo gjë që është e rëndësishme është që të mbësh, pra të merrni angazhimin, të merrni premtimin me vetveten dhe ta realizoni këtë gjë. Dhe në momentin që realizoni këtë gjë do kuptoni që është shumë e thjeshtë siç e mendoni dhe do i keni dhënë vetes një dhuratë shumë të madhe sepse është një ardhur ekstra çdo muaj e cila për disa mund të jetë dëmjet jetese. Për shembull, ka persona të cilët unë i njoh aktualisht që vetëm nëpërmjet kurseve gjenerojnë mijëra e mijëra euro në muaj edhe brenda Shqipërisë. Kështu që është totalisht e mundur të gjeneroni një të ardhur shumë të mirë dhe të vazhdueshme nëpërmjet krijimit të një kursi dhe më e bukura e një kursi digjital është pikërisht ajo që e përmenda edhe në videon e parë, që është 100% automatike. Është diçka që funksionon vetë, është një mekanizëm që funksionon vetë gjatë gjithë kohës. Ti vetëm e vetmja punë që duhet bësh është ta bësh gati në fillim. Pastaj është thjesht mirëmbajtje dhe pra një kohë shumë e shkurtër për tu mirëmbajtur. Kaq për sot, shpresoj që ju pëlqeu kjo video, u zgjerova dhe u detajova goxha.
por mendoj që është diçka që mund t'ju japi, një perspektivë të mirë përpara. Kaq, mirupafshim, së bashku jemi në videon tjetër. Ciao.